Falenderita shumë ish, tani jemi në Aqua Park, Blue Magic Water. Jemi pikërisht pran City Park, në këta Aqua Park fantastik, në cilin ju mund kaloni një ditë shumë të bukur dhe sigurisht të mund të shijoni ditët e nxehta të verës kurdo herë. Shkojmë së bashku dhe zbulojmë këtë mrekulli të Aqua Park. Vera do të jetë e gjatë, bashkë me temperaturat që sa vinë rriten. Ndaj jo vetëm mod, sjell tek ju sot një destinacion freskie, argëtimi, kulinarie e gjithçka tjetër që kërkoni për t'i bërë pushimet tuaja unike dhe të paharrueshme. Aqua Park në City Park është destinacioni që ka hapur dyert për të gjithë ata të cilët duan që ditët e tyre t'i kalojnë ndryshe dhe larg monotonisë. Me një vendodhje më pranë nga ç'mund ta imagjinoni, në autostradën Tiranë-Durrës, Aqua Park në City Park, po ju pret edhe ju, pasi për ne, hapi dyert ku mësuam më shumë për vendodhjen e tij strategjike, kapacitetet e shumë të tjera që do t'i ndjekim në vijim. Aqua Parku është çdo gjë që ju duhet për të argëtuar, për të sjellë freskin, pishina të ndryshme për të rritur për fëmijë, lojra ujore, aktivitete të ndryshme. Pra një argëtim i vërtet. Lokacioni është mirë studiuar në bazë të investimeve infrastrukturës që na rrethon, por jo vetëm për Tiranën dhe Durrësin, por për të qenë sa më afër për të gjithë Shqipërinë. Aqua Park është një terren mjaft i madh, ka kapacitete për një numër shumë të madh pushuesish, nga 800, 900 dhe mbi 1000 persona. Për të gjitha grup moshat dhe me shumë rrisi, duket se Aqua Park në City Park do të vijë me shumë surpriza. Aqua Parku frekuentohet nga të gjitha moshat, nga të gjitha kategoritë, nga fëmijët e vegjël, familjarët, nga të rriturit, rinia. Shpërndarja është proporcionale në ditët e javës, fluksi më i madh patjetër mbetet fundjava. Aqua Park ka hapur dyert në vitin 2017. Nga viti 2017 deri sot që flasim ka pasur një sër ndryshimesh në investime. Vlen për të përmendur investimin më i fundit që do të vijë risi vitin tjetër për të parë në Shqipëri në slajde të reja që do të mbeten surprizë. Por, në sa zona vallë është i ndarë kjo oazë freskie dhe argëtimi? Aqua Park është i ndarë në 4 zona kryesore. Momentalisht ndodhemi në zonën kryesore, pishinën kryesore për të rriturit. Gjithashtu kemi zonën e fëmijëve që zë pjesën më të madhe të Aqua Parkut, është e përbërë nga slajde të ndryshme, lodra të ndryshme, është një botë e vërtet ujore për fëmijët ku argëtohen pa maskë. Kemi zonën e slajdeve, e cila është një nga atrakcionet kryesore për të rriturit, ku kemi slajde të masive të ndryshme që ofrojnë një argëtim për gjithë secilin. Përveç zonave që përmendëm, kemi edhe zonën tonë të veçuar që gjatë javës funksionon si një zonë relaksi dhe në fundjavë kthehet në një entertainment të vërtet me parti dhe evente për të rritur dhe rinin. Pas i pam pishinën për të rritur, le të shohim edhe tre ambientet e tjera nga afër. Ndodhemi në zonën më të preferuar të familjarëve, zona e fëmijëve, ku fëmijët argëtohen në slajdet dhe lodrat e pafundme nën kujdesin e përhershëm të stafit të vëzhguesve të Aqua Park. Paharruar dhe aktivitetet e shumta që organizohen nga animatorët me lojra zbavitëse për fëmijët, por edhe jo vetëm, edhe për të rriturit në pishinën e madhe. Pasmi e ndodhet zona e slajdeve, e cila karakterizohet nga slajde të masive të ndryshme nën kujdesin e vëzhguesve të stafit të Aqua Park, të cilat ofrojnë një eksperiencë dhe adrenalinë të paharrueshme. Një zonë tjetër krejt e veçantë është ajo që ju ofron mundësinë që gjatë ditëve të javës të relaksoheni, ndërsa në fundjavë të festoni dhe është pikërisht zona e relaksit, e cila është një zonë e veçantë që i përshtatet të gjithë pushuesve. Aqua Park nuk mund të krahasohet me asnjë, është unik në llojin e tij për atë çfarë ofron. The tears that keeps crippling.
pam se si dhe sa shumë mund të argëtohemi. Tani, le të fokusohemi tek disa ambientet të tjera shumë të rëndësishme, kur bëhet fjalë për plotësimin e të gjitha kushteve dhe kujdesit që nuk duhet të mungoj. Dhe ambientet janë, recepcioni i cili orienton pushuesit, garderoba, dushet, tualetet dhe më rëndësishmja, dhoma e mjekut, e cila është gjithmonë aty për ndihmën e parë, pra gjithçka çfarë nevojitet për të qenë të sigurt dhe gjatë argëtimit në këtë ditë të nxehta vere. Kur mendojmë të frekuentojmë pishinat, dilema për pastërtinë e ambientit apo cilësinë dhe higjienën e ujit është ajo që në step, por në Aqua Park, në City Park, higjiena dhe cilësia janë të garantuara. Një nga pikat kyçe dhe më të rëndësishme në Aqua Park është pastërtia dhe cilësia e ujit, për të cilën kemi kombinimin e strategjisë turke me teknologjinë gjermane. Uji filtrohet 24 herë në çdo orë dhe në impiantin e pastrimit funksionon sistemi antibakterial. E si mund të mos jetë vendi i duhur, në një vend ku ofrohet çdo gjë për të argëtuar, freskuar lëra ujore, ku çdo kush i madh dhe i vogël gjen veten, patjetër që mbetet destinacioni i duhur për këtë verë. Vetëm pushues vendas? Sigurisht që jo. Vitet e fundit, është vënë re se dhe turistët e huaj kanë vërshuar drejt City Park, duke e bërë Aqua Parkun brenda ti, një destinacion të preferuar, bashkë me ofertat të cilat nuk mungojnë. Aqua Park është një nga destinacionet kryesore për turistët e huaj sa herë që vizitojnë Shqipërinë. Gjatë viteve të fundit ne kemi vënë re një rritje shumë të lartë të numrit turistëve, kjo për shkak të atraksioneve tona unike dhe sigurisë që ne ofrojmë. Bashkundojmë ngushtë me disa agjenci turistike si brenda dhe jashtë vendit, të cilat ndihmojnë që të sillen grupe të mëdha turistësh tek Aqua Park. Kemi disa oferta gjatë javës, siç janë ofertat për grupe të mëdha, ofertat për kampet dhe shkollat, si dhe ofertat me kartën Happy. Dëshironi diçka për t'u freskuar? Nëse po, bari qendror i Aqua Parkut është aty për ju, bashkë me kokteilet tuaja të preferuara. Koktejlet ndërmët preferuarit që kemi ne në barin qëndror i cili është Jamaica, është një seri koktejle që janë vetëm të shtëpisë. Të gjitha koktejlet që ne përdorim janë me fruta testinës, edhe tropikalet që ne i marim, për të përshtatur edhe me ambientin tropikal që ne gjendemi këtu në Aqua Park. Por, kemi edhe barin tjetër që është në zonën entertainment, ku edhe koktejlet janë më fancy, janë edhe më festive. Pjesa e koktejleris, apo e bartending në përgjithësi, e gjithë industrisë e bartending, është një instrument shumë i fortë që ndodhet në Aqua Park, edhe për arsye sepse të gjithë stafi, sidomos i bareve, po dhe shërbimit, është i trajnuar nga shoqata e bartenderëve Shqipërisë, Albanian Guild of Bartenders. Por kjo është edhe një falënderim apo është edhe një marrëdhënie shumë e veçantë e shtrirë kjo në më shumë se 7 vjet në bashkëpunim që kemi ne me të gjithë administratën, me të gjithë Aqua Parkun, me gjithë këtë, le të themi, një qendër argëtimi shumë e madhe, por edhe një falënderim apo një marrëveshje shumë specifike ka qenë ajo me Maxin e me Emergency, ku ka bërë të mundur të gjithë këtë. Ajo që ne kemi vënë re është që shumë në masë po ecin koktejlet me perime të freskëta, si kastraveci, borzilogu apo erza të tjera. Kurse koktejlet me fruta zakonisht janë goca dhe TikTok dhe Instagram. Dhe tani le të hedhim një sy kuzhinës, e cila të ndjell neps me kaq shumë gatime të shijshme. Aqua Parku ka menduar që të ketë një kuzhinë mediterane e ndërthur me italiane. Edhe është hapur në çdo orë të ditës. Një nga pjatat kryesore që pëlqejnë më shumë janë fileto salmoni, pasta, risotto, edhe burgerat zënë një pjesë të rëndësishme të kuzhinës. Për fëmijët kemi zgjedhur të kemi një larmishmëri të ushqimesh, të cilat kryesisht prodhohen nga ne dhe janë të freskëta. Ne kemi menduar që burgerat i kemi special për fëmijët, edhe janë ndryshe nga vendet e tjera. Ne kujdesemi që të jenë të shëndetshëm. Ju ftoj që të shihni një nga pjatat që preferojnë më shumë pushuesit dhe që është pjesa speciale e jona.
Aqua Park në City Park është zgjedhja ideale për të kaluar kohë me miqt, të afërmit, por edhe me familjen tuaj, duke u argëtuar dhe ushqyer shëndetshëm. Atëherë çfarë prisni? Nxitoni drejt këtij destinacioni për ta bërë verën tuaj thjesht të paharrueshme.